Shpenzimet ushtarake në Bashkimin Evropian prekën rekordin e 240 miliard eurove në 2022-shin, 6% më shumë se në vitin paraardhës. Lajmin e bëri të ditur Agjencia Evropiane për Mbrojtjen. Bëhet fjalë për vitin e 8 rresht që në blok ka një rritje e nxitur edhe për shkak të luftës në Ukrainë. 6 nga 27 vendet antare i rritën shpenzimet ushtarake me mbi 10% vitin e kaluar. Suedia ishte ajo që e rriti me mbi 30%, teksa vendi pretan të arsohet në NATO. Vendet e tjera megjithatë e shmangën trendin. Franca e rriti shpenzimet në fushën e mbrojtjes me vetëm 0.7% në 2022-shin. Në tërsi, vendet e Unionit i kushtuan 1.5% të GDP-së së tyre sektorit në fjalë, shumë larg objektivit prej 2% të vendosur nga NATO, ku bëjnë pjesë 22 shtete antare. Konkretisht, investimet u rritën me 58 miliard euro, ka saktësuar Agjencia Evropiane për Mbrojtjen, përgjegjëse për përmirësimin e kapaciteteve luftarake të blokut. Por pavarësisht rritjes së shpenzimeve, industria ushtarake e kontinentit të vjetër nuk mund të përmbush kërkesën për armatime të Ukrainës, e cila vazhdon të luftojë pushtimin rus. Europianat janë zotuar se do të furnizojnë me 1 milion bomba Kievin brenda Marsit, edhe pse ky premtim duket i paarritshëm.